Kur kishte lindur si ide para 3 vitesh, askush nuk e kishte besuar se brenda kaq pak kohësh, KEDS Academy do të ishte ndër programet edukative më të çmuara në vend. Që atëherë, 36 profesor nga Universiteti Boazici kanë ligjëruar para nxënësve dhe studentëve të KEDS Academy. Janë bajtur mbi 30.000 orë mësimi, 60.000 orë praktike. 10 ekspertë të KEDS-it kanë ndarë përvojat e tyre me kandidatët, shumica prej të cileve edhe janë pusuar pastaj në KEDS e gjetiu. Më 14 nëntor 2016, u mblodhëm në një ceremoni për diplomimin e gjeneratës së tretë. Student, nxënës e prindër erdhën të emocionuar. Të gëzuar ishin edhe ideatorët dhe themeluesit e kësaj akademie nga konsorciumi Qallëk dhe Limak, por edhe përkrasit nga institucionet e Kosovës. Të gjithë e kishin pritur me padurim këtë moment. Jemi mbledhur këtu për të shënuar edhe një sukses të programit KEDS Academy. Sot, festojmë certifikimin e studentëve të gjeneratës së tretë. Këta studentë nxënës, për një vit të tërë, kanë kaluar në të gjitha fazat që parashën programi KEDS Academy. Sot, mundi i tyre po kurorzohet me një mirënjohje që do të vapë shumë dyer e horizontet të reja të suksesit. Storjet e studentëve të KEDS Academy janë më të ndryshmet. E për t'i pasqyruar disa nga këto storje, juftoj t'a dëgjojmë studentën e gjeneratës së tretë, Marjeta Dobra. Për mua sot është një ditë e veçantë. Është një ditë kur më është dhënë privilegji për të përfaqësuar këtë gjeneratë kaq të mrekullueshme, e cila për mua është bërë një familje e dytë. Të dashur shok të gjeneratës së tretë. Besoj fuqishëm kur them se ne tani jemi më të përgatitur për të përballë sfidave të jetës, sepse jemi të pajisur me armën më të fuqishme që e ka sfidim çdo i ri, edukimin. E për këtë, dua që në emër tuaj dhe timin t'i falenderoj nga zemra ideatorët e KEDS Academy dhe të gjithë ata që e kanë bërë të mundur këtë program, duke u premtuar se nuk do t'ju zhgënjejmë. Kam kënaqësinë të juftoj të ndjekim një video prezentim të shkurtër të rrugtimit të KEDS Academy dhe sukseset që tani më ka shënuar ky program, jo vetëm në Kosovë, por edhe në botë. Ju falenderit. Studentët në Kosovë, konsorciumi Qallëk dhe Limak shumë shpejt vendosën të kontribuonin në edukimin e të rinjve aty ku vendi kishte më së shumti nevojë. Pas prezantimit të videos së animuar, në skenë u ngjit drejtori ekzekutiv i KEDS-it, i cili në fillim tha se si një kompani që ndikon në jetrat e të gjithë kosovarëve, KEDS-i kryen obligimet e veta me përgjegjësi të madhe. Një nga këto obligime, ai e konsideroi edhe KEDS Academy. This graduating class has already gone through different departments of KEDS, learned from very capable professors and staff, and today they are ready to tackle new challenges. They enter this phase of their lives well prepared, and aware that this is just the beginning of a journey. They should be very proud and also responsible. In this journey, these students have not been alone. They have the unconditional support of renowned institutions like Boazici University, Ministry of Education, public universities, high schools throughout Kosovo, and parenting-like guidance from the KEDS employees. Në fund të fjalimit të tij, George Karagutov ftoi në skenë njërin nga themeluesit e KEDS Academy dhe ideatorin e saj, zotrin Serhat Dinç, zëvendës drejtori i Limak Energy dhe antar i bordit të KEDS-it. I remember the time when we first discussed the KEDS Academy idea. We had many challenges ahead and a lot of work was beforehand. But we never had stopped to believe that this was the beginning of our journey. We will make the difference for many generations to come. The difference in the world cannot be made by trying to change it,
but by making the possible opportunities for those countries who contribute for a better world. And those who make the most contribution for a better world are the youth. As the legendary Nelson Mandela once said, "The education is the most powerful weapon which you can use to change the world." From our side, I would like to ensure KEDS Academy students that our sport is stronger than ever and will continue to be even stronger, because these students have proven us that making opportunity available for them is the best way for a better Kosovo and for a better world. Thank you for your attention. Për krahin nga Daj KEDS Academy ka ardhur nga shumë institucione dhe kompani. Por, korporata e cila ka qenë kyçe në suksesin e kësaj akademie, pa dyshim, është korporata Limak. Është knasi e veçantë që të ftoj për një fjalë rasti, udhëhersin e korporatës Limak dhe të njëjtën kohë zëvendës kryetarin e bordit të KEDS, zotri Nihat Özdemir. Kosova'nın genç nüfusu çok büyük bir potansiyel anlamına gelmektedir. Ancak bu nüfusu iyi eğitmek ve geleceği hazırlamak da son derece de önem arz etmektedir. KEDS Akademi projesinin bu anlamda çok önemli bir rol oynadığını ve iyi bir örnek oluşturduğunu da düşünüyorum. Bugün mezun olan ve programa yeni başlayan gençlere de bir mesajım olacaktır. Hayatta her zaman önünüze gelen fırsatlar ve zorluklar çıkacaktır. Bunlarla ilgili alacağınız kararlar sizin hayattaki yolculuğunuzu da belirleyecektir. Önünüze çıkan her fırsatı iyi değerlendirmeniz ve zorlukları da fırsata çevirmeniz gerekiyor. Böylece başarıya ulaşabileceğinize inancım tamdır. Falenderit zotrim Özdemir. Një përkrahës tjetër i fuqishëm, i KEDS Academy është edhe korporata Çalık. Përkushtimi dhe dedikimi personal i zotit Ahmet Çalık, kryetari i bordit të KEDS-it dhe udhëheqës i korporatës Çalık, siguron që ky program të ecë me hapa të sigurt drejt një të ardhmeje edhe më të begat. Është knaqësi e veçantë të ftoj për një fjalë rasti zotrin Ahmet Çalık. Eğitim bu anlamda en önemli önceliğimizdir. KEDS Akademi bu misyonumuzun önemli bir parçasıdır. Bugün burada bulunan KEDS Akademi'nin genç mezunlarını gururla izliyoruz. Çünkü onların başarısı bizim başarılı işlere imza attığımızın en büyük göstergesidir. Değerli gençler, meslek hayatımız boyunca birçok şey öğrenir ve kendimizi geliştirmeye çalışırız. Bunu sadece başarılı olmak için değil, aynı zamanda gelecek nesillere daha iyi bir dünya bırakabilmek için yaparız. Gelecek nesillere katkıda bulunmanın en iyi yolu da onların eğitimlerini desteklemektir. Bu nedenle KEDS Akademi'yi çok önemsiyoruz ve bu güzel ülkede her zaman eğitime destek vereceğiz. Bugün mezun olan değerli öğrenciler, başarılarınızdan gurur duyun ve geleceği karşılamaya hazır olun. Sağ olun. Faleminderit zotri Çalık. Sot jemi mbledhur këtu për të festuar sukseset e studentëve. Ata kanë treguar një falënderim të madh për të gjithë ata që kanë kontribuar në krijimin e kësaj mundësie. E një kontribut në mbështetje të vazhdueshme e ka dhënë edhe Ministria e Zhvillimit Ekonomik. Andaj, kam kënaqësin që para jush të ftoj Ministrin Vlerand Stavileci për një fjalë rasti.
Për neve si qeveri është jashtëzakonisht e rëndësishme që kur flasim për sektorin e energjisë si njërin nga sektorët më vital për një zhvillim të qëndrueshëm ekonomik, ne jemi në një fazë, do thosha, ndoshta në fazën më të rëndësishme të vendimeve më strategjike për të ardhmen e vendit tonë, të cilat kanë nisur në një etapë të kaluar me modernizimin e një pjese të sistemit, atë të shpërndarjes dhe të furnizimit, e cila është bërë në mënyrë shumë të suksesshme nga KEDS-i. Normalisht që për të avancuar këto procese dhe për të bërë këtë transformim të kompletuar, neve na duhen burime njerëzore të përgatitura, të afta dhe të shkafta për të adresuar sfidat momentale të sektorit, po sidomos sfidat e së ardhmes. Përgjegjësia sociale nga ana e vetë korporatave, të gjithë e dinë besojata vetë që nuk është asesi një barë, nuk është thjesht një përgjegjësi që adresohet një pjesë, një komuniteti në këtë rast, po është thjesht një vlerë e cila jo vetëm që ndikon në punët e saj të përditshme, po do të thosha ndikon edhe në orientimet e saj strategjike. Faleminderit shumë. Tani kemi arritur te pika më e rëndësishme e këtij e kësaj ceremonie, dhënia e certifikatave për studentët. Këto certifikata të njohura ndërkombëtarisht lëshohen nga Boazici University dhe Pearson Institute, si dhe nga KEDS. Përveç këtyre certifikatave, studentët, sikurse edhe vitet e kaluara, do të dhurohet nga një tablet, të cilin ata do të mund ta shfrytëzojnë gjatë punës së tyre profesionale. Më lejoni që të theras para jush rektorin e Universitetit të Prishtinës, zotëri Marian Dema, për të dorëzuar certifikatat dhe tabletet e parë gjeneratës së tretë të KEDS Academy. Dhe njëkohësisht, ftojmë zotrin Tamer Atabarut nga Universiteti Boazici për të dhënë 7 certifikatat dhe tabletet e tjera. Dhe tabletet e radhës do të dorëzohen nga Ministri i Zhvillimit Ekonomik, zotri Vlerand Stavileci. Gjithsesi, certifikatat dhe tabletet e radhës për studentët e gjeneratës së tretë të KEDS Academy. Yajila.
Falënderit zotëri Agjëllar, falënderit studentëve dhe nxënësve udhime. Tani do të ftojmë ambasadorën e Republikës së Turqisë në Kosovë, zonjën Kıvılcım Kılıç, për të dorëzuar 7 certifikata dhe 7 tabletet e tjerë për studentët tonë të mrekullueshëm. Dhe në fund, kam knaqësinë që të ftoj dy studentë përfaqësues të gjeneratës së tretë të KEDS Academy për të pranuar certifikatat dhe tabletët. Ata janë Eranda Reçica dhe Lorik Peci. Këtyre studentëve të mrekullueshëm do të dorëzohen certifikatat dhe tabletët nga zotri Ahmet Çalluk dhe Nihat Özdemir. Gjeneratës së tretë për suksesin e tyre dhe t'ju urojmë mirëseardhje gjeneratës së katërt. Faleminderit për pjesëmarrjen. Urojmë që këtë urim ta bëjmë edhe për shumë gjenerata të tjera që do të vijnë. Kështu u përmbyll ceremonia e diplomimit të gjeneratës së tretë, ndërsa përgatitjet për gjeneratën e katërt tashmë kishin filluar.